mirësoj. Dëgjoj. Ku ke komuniteti banorësh fjalë të duhet të konceptuar qytetin edukativ horizontalisht, sepse çdo qytet në Europë ka një lagje me kulla. La Défense në Paris është Milano Fiere që ka lagjën e re kështu me radhë. Edhe Tirana ka Bulevard Dineri dhe ka zona të tjera periferike ku ti mund të ndërtosh kulla nëse dëshiron. Por në të gjitha rastet ato nuk kuptojnë një transport publik shumë eficient, ose nën toksor, ose me tram, okay, pra, e kërkojnë edhe infrastrukturën, në Tiranë ke autobuzat që nuk kanë as orarin, as cilësin, as nuk dihet kalon as kalon, pa folur për se sa herë duhet kalojë dhe se sa herë duhet kalojë. Nëse një qytet në Paris, në Itali, ka 200.000 banorë dhe ka 78 linja, në Tiranë, që ka 800.000 banorë, ne kemi 16 linja autobuzi. Në një qytet në Itali, mundet të kenë 5 fishin e linjave të autobuzave, pastaj kanë tramin e kështu me radhë. Pra, dua të them, sot në Ballkan, qytete si Zagrebi, Beogradi, Sofia dhe Athina kanë metropolitan. Qytetet të tjera si Sofia, si Sarajeva dhe si Shkupi e kanë elektrik ose e kanë me mënyrë. E patëm dhe ne një premtim për të bërë tramin, po nuk u realizua. Po nuk u realizua. Nuk u realizua, e vërtet. Mos është për qeshur, është minus fat. Dhe në këtë aspekt, ai e premtoi të tjerë as atë. Kështu që problemi është. Ju e keni çështjen e tramit të metropolitanës. Jo, çështja jo. Këtu duhet bërë një studim. Sepse do një tram, po pse se vën program që do të bëj tramin? Po është vend në program dhe do ta tregoj. Jo, jo, pra ke vënë që do bëj një tram. Përpara se sa të flasim për tramin, duhet të flasim një herë për studim të qarkullimit të qytetarëve, për të parë nëse duhet dhe ku duhet. O Mateo, pra jo kot. Të lutem se po flasim se ti. Pra jo me një projektuen do pyeten qytetarët thonë ju. Po natyrisht, sepse do vendosim një propozim ligjor që Parlamenti Shqiptar të aprovoj referendumet vendore, sepse ka shumë vendime që qytetarët e Tiranës duhet i marrin vetë në votën e tyre në mënyrë drejt për drejt. Një rast ishte ai teatrit kombëtar, ku qytetarët e Tiranës duhet të vendosnin me votën e tyre çfarë do duhet bërë. Jo një këshill bashkiak, okay, pa kamera dhe pa live. Ta bëjmë diskutimin.